Ndonë se ka kaluar çerek shekullin nga nisja e dyndjeve demografike, ish këneta vjon të mbetet përsëri një zonë e zhytur në mjerim, papunësi, munges infrastrukture dhe munges shprese. Banorët shprehen të indinjuar pasi taksat që ata paguajnë regulisht në bashki nuk shndërrohen nga kjo e fundit në investime për të përmirësuar jo vetëm infrastrukturën, por edhe cilësinë e jetës së tyre. Pluhuri në verë dhe baltë në dimër janë gjithnjë të pranishme në këtë komunitet. Zero. A di ku i thonë zero. Buk me angër s'kanë. Rrugë katastrofë. Ujët e dhe edhe si të vini shi në zero. Mushit me i meter. Ku është shteti? Ku është? Na votojmë për shtetin. Nuk banë më votua. Asi hënë botë. Sepse shteti po së dërgatoj lektë me banë përët. Me bërë rrugët, ati, shete, hinë në përlajët, e se si janë rruga. Po rrugët i shikoni si janë cop-cop. Kanë filluar si kur të regullojnë tani për fushat, po. A përmbytet kjo zonë në dimër? Shumë, shumë. Qa të themi ja, si që shikoni tani është djelë dhe mbytemi në plurë. Me mshilë që kanalet, në hiqin mi të kërë jetën, një gjithër gjonë së dumë, që në bëtë jetër, me shnetë, mirë po. Në ish kënetë banojnë afro 50.000 banorë, por vetëm një pjesë e vogël e tyre ka mundësin të shkelë mbi asfalt. Ndërsa për gjelbërim apo për kanalizime, këtu nuk mund të bëhet fjalë, pasi teritori është i shkret, teksa kanalet janë shndërruar në vatra të nxehta mjedisore nga papastërtitë e shumta.